E tash do të vazhdojmë emisionin me një bisedë tjetër këtu në studio. Do të flasim për një organizatë të re, nëse mund të them, për organizatën Ktheju Tokës Tënde, apo shkurtimisht KTT, me Eris Jashuarin, përfaqësues të kësaj organizate, i cili do të na tregoj për krejt që organizata i bën. Eris, mirë se ardhët, është kënaqësi t'ju kemi këtu. Mirëmëngjes për juve, faleminderit për ftesën dhe për mundësinë gjonjë. Po, meqense unë përmenda që organizata është relativisht e rinë, ndoshta nuk ka asnjë vit prej kur është themelu, po filloi me emrin Ktheju Tokës Tënde. Si e keni vendosur këtë emër të organizatës, meqense në emër nuk po mundemi pak a shumë ta vrim se me çka saksish merret. Pikë e parë që më bëri përshtypjen studion e juve, e që më pëlqej shumë, është që në tavolinën e juve ndodhet një produkt vendor, edhe në rafte, po ashtu më bënë përshtypje, për një farë forme, Ktheju Tokës Tënde e ka qëtë mision. Qysh me rrit identitetin tonë, ose identifikimin tonë me shtetësin e Kosovës. Edhe sot, dëshira jonë për të kontribuar në shtetën e Kosovës, ose në shtetën cilën përjetojmë, është matët konkretisht me vepra konkrete. E prek me detaje, duke fillu prej produkteve vendore që është një diçka tepër e vogël, por që nënkupton se sa është një individ, një qytetar i lidhur me shtetin e tij. Si organizatë jemi kriju prej një grup studentash të Departamentit të Shkencës Politike, edhe e kemi identifiku një çështje që është migrimi si fenomen, pa, që po e shqetëson jashtë mase shoqërinë tonë, si fenomen me cilin me u marrë dhe me trajtu dhe me mja dhoni dimizion tjetër, ose me pasuru gamën e organizatave që mirë me këtë dukuri. Emri, Ktheju Tokës Tënde, ka pikërish këtë synim. Me ju këthy shtetit tonë me fokus në rëndë parë. Kjo është problemi zatën që po e qalon ose po e lëngën shumë shëqërin tonë. E patëm një bisedë më herët, kolegja ime Agnesa e zhvilloj bisedën për hapjen e konkursit, për pranimin e studentve, për vitin akademik të ri, dhe si e vlerësoni, që ka ofron universiteti për këta student që t'jen të gatshëm për tregun e punës, nesër pas nesër, dhe mos të kërkoj një jetë më të mirë jashtë vendit? Në kuadrë të misionit tonë, ne i kemi definu ose e kemi kanalizu në 5 shtylla ku do të angazhohemi në përditshmëri. Edhe një ndër shtyllat është që të bëjmë hulumtime, të bëjmë analiza sa i përket vendimeve të institucioneve publike, qoftë arsimit, qoftë qeverisë, qoftë kuvendit, edhe të japim rekomandime, propozime. Në këtë fush, ne kemi tashmë vetë se jemi në kuadër të nënshkrimit e kontratës me në kuadër të projektet të Heras Plusit, ku kemi apliku për një grant vogël, simbolik, por që synojmë të bëjmë në mënyrë sa më objektive dhe sa më të mirë të mundshme që me prodhu realisht të dhëna, ku tema kryesore, ose pyetja kryesore e hulumtimit është që sa ndërlidhet kurrikula, fusha studimeve, diploma e marrë në një fush të studimeve me profesionin që ushtrojnë të rritë aktualisht në njëtët e tyre. Kjo është shumë esenciale. Kjo në farforme e matë sësa po janë produktive fakultetet tona me prodhu kuadra që e përmbushin kërkesat e tregut punës. Ne kemi zhjetë një mosër klaster quhët, cila kemi identifiku 4 fakultete juridikun, ekonomikun, filozofikun, si që pashtë dhe ju kështë studiua në filozofik, dhe FSHM-n. Ku prej tyre dhe të bëjmë një rrëthnimi anketa online, me idejnë, me ematë, pra, apo punësohen ata që po diplomojnë në këto fakultete, në profesionet që përkasin, po. Përkasin edhe kanë sakrifiku, kanë dhanë kohë, mund, energji, për me dalë ekspert, sepse fakultetet neve na përgatisin për punë. Migrimi nuk është dikuri që e tru spullën edhe e ke zhjithë si problem. Ndoshta sot ti e i rështum kundër, nuk e shetë asë opcion me dalë dhe me të jashtë Kosovës, ne esra ty të imponohet, ose përshka të ndë njërë sydrëshme, të delonë në kundërt, sepse është fenomen që është një farolej nëse mund të quaj armik abstrakt, nuk është armik konkret, si që rastin në Rusi, në Ukrajin, ku e ki ushtarin rusë edhe din që është armiku edhe e lufton. Këtu e ki një fenomen që e prek, edhe nëse nuk e ka prek dhe risot se cilin familje, do të prek nesër. Nëse ju nesër, në tarë në shumë të afert, fëmija jonë, apo nipi jonë, mesa jonë, ka me u të sënu prej kësaj dukurie
që është erozion për shoqërinë tonë. Është, mendoj që është një ndër problemet më të vështira që preokupojnë Kosovën. Unë personalisht kisha dashur të bëj thirrje gjithve që shoqëria është një lloj mikrokozmosi ku secili grupacion ka interesat e veta, secili individ në rënd parë ka interesin e vet, pëlqimet e veta, pastaj bëhen bashk me ata që mendojnë sikur ta, krijojnë organizime ndryshme edhe i çojnë përpara kërkesat e tyre. Tash kush mrin sa më mirë, sa më profesional, sa më joshës me përcjell zërin e tyre dhe më dëgjuar dhe më urrit me u çudën vend, atëre rezultati është më i mirë. Për me fol konkretisht, biologët. Është një fenomen që biologët janë shumë të cënuar prej punësimit. Nuk mund të japin mësim, nuk mund të punojnë si laboranta. Në farë forme ata do të me studiu vazhdimisht edhe masterin me kryo edhe vetë me u bo profesor të fakultetit ose kush më mirë se biolog vetë i këshin brojt interesat e tyre. Që ka i ndalë një biolog që ka diplomu, nuk ka mujtë me gjithë vetën në drejtimin që ja ka dediku jetën edhe është drejtim shumë i fështirë. Që e ndalë ato që me u bo bashkë edhe me artikulu zonën edhe me mbrojt interesin e kësaj lëmije. Njerëzit vullnet mirë ka ardhë koha me mos me hek dorë prej preokupimit problemeve shoqërore. Shohim mjekë të jashtëzakonshëm, shohim profesorët të jashtëzakonshëm, kuadra, gazetarë, që kur vjen momenti me u marrë me probleme shoqërore, në farë forme ose janë të dërzum ose thonë nuk merra me atë punë, nuk më shqetëson, e kam punën tem, është gabim i madh. Është gabim i madh sepse nëse je vullnet mirë, nëse dën të mirën shoqërisë, edhe nëse menon që me kontributin tën mundesh me e rrit nivelin, ti kontribon në parimet, se parimet janë ato që e mbajnë një shoqëri. Meritokracia, vlerat që ti i instalon e që vlenë për gjithë, janë ato që e mbajnë një shoqëri. Dhe nëse ti je dorë, ka me ardhë dikush që nuk ka me pas vullnetin tënd të mirë. Ka me evnu në pa interesin e ti personal për me i shty për para çështjet e caktuara edhe herë do kur, ose ke me ra prej viktime e ti në një komision, ose ka me ra dikush një shok joti, një mikeshe jotja, ka me ra prej e një padrejësie, sepse ti ke hisht, ti e të rek, nuk e marrë me atë fenomen, nuk e ke dediku energjin atë plus, sepse kanë ata nuk du të muhuar këndër i butit tyre, edhe kjo sjell një, si me thonë, shkenjim, e shkenjimi është pika-pika. Bjen një punë e vogël, një shkenjim tjetër, një problem tjetër, edhe veç, kur esha vetën me kufer në aeroportin e Prishtinës, ndrejtim të një veni ku ndoshta ta jep mirëqenjen financiare, ta jep sigurin, po e mira dhe keqen bashkë. Asnjëherë nuk e ki atë ratin shpirtërore që shta e benet. Kjo nuk është për të matur ose për të konstatuar me ulumtime. Mjafton, ne imi qenje shëqërore në parë. Njerës për rreth në apin, kuptim. Edhe ne, ti më nëshme pas veturë matë mi në botë, më nëshme pas telefonë matë mi në botë, kurset matë mi në botë, po është shëqëria e që ti e vlerat, që të vlerësën ty. Shëqëria ta jep atë densin, atë peshën tane, kemë ndodhë automatikisht, po kemë ndodhë në vendin tënë, ku vendi të shesi pjesë të saj. Dhe asë njerë është shumë e vështirë, të paktën për këta që migrojnë fillimisht, që shteti ku jetojnë, tashmë t'i pranan në gjirin e tyre, ose shoqëria, si mishit tyre. Gjeneratat tjera që vinë me pastaj, ata vetë se integrohën, edhe me integrim në nënkuptën edhe me tjetërsim. Kjo është rreziku që e ka nosë se cilin që e merë udhën edhe që do në zemër njerës nuk duhet me fanatizm, me jetu në Kosovë dhe unë e këtu jetoj edhe me hjek ose me... Ajo që përdo dëshërojmë të themi është që ti përmirësojmë kushtet tona nëse e ke marë, je i shkërnjim e jetën këtu, e ke marë udhën jashtë, gjeje modalitetin, gjeje formën se si me e zhjithë probleme që ty të kanë detyru me lëshu Kosovën. Shumë është me rëndësi që kjo. Po, mirë, po jemi dëshmitarë të bashkat vetarëve, mërgjimtarëve që në mënyrat të ndryshme dhe për aqë sa kanë mundësi, ndoshta mundohen edhe të pa mundurën të bëjmë për ta dhënë kontributin për vendin e tyre. Nësëm që kontributit tyre, nëse tash është bëdhe klishe, edhe shihet, edhe matët, edhe realisht preket që të ditë. Remitensat që dërgojnë diaspora e që ndërlidhët shumë me vibrimin, me atë ndjenjen që të ebë Kosova, me ndjenjen që të kontribojnë në Kosova, edhe pse e largë të dëshiran më konë pjesë e jetës shëqërore, madje ata shumë më shumë, se ne këto interesohëm për jetën politikën në Kosova.
televizorët e tyre i ki vazhdimisht emisionet politike, që ndoshta shpejtem nuk i dëgjojnë as shumë. Kjo ndodhë për shkak që kanë dëshirë me kontribu. Edhe është shumë normale, edhe është me mirëse ordhën, edhe madje, ajo remitens nuk është direkt, ajo shumë, ajo multiplifikohet. Bizneset përfitojnë, edhe pse dikush thotë që unë nuk e kam asnjë familjar jashtë, unë jam i pavarur, nuk qëndron kjo. Ti e ke një biznes ku të tjerë që i kanë jashtë familjar, vinë shpenzojnë parën e tyre të ti. Kosova, duke mos qenë, duke mos eksportu prodhimtari, duke mos pas ekonomi të fuqishme, ne po prodhojmë kuadro, po eksportojmë njerëz. Edhe ata po na sillen si tyr remitenca. Kjo është një dukuri që gradualisht duhet synuar të ndrohet. Besojmë e i bëjmë thirrje gjitha organizatave jo qeveritare, i bëjmë thirrjeve organizatave jo formale, formalizohen, konkretizohen, e bëjnë një statut, e regjistrohen, e marrin një numër, aplikojnë për grante, vjen dita kur edhe shpërblehesh, konkretizohesh, janis prej një hulumtuesi me dhëna dytësore, ku merresh me hulumtime të tjera që i kanë realizu para teje, fillon prodhon dhëna vetë. Po. E mat, i përdor ato metodat cilat i kemi mësu se si të realizohet një hulumtim, edhe realisht janis edhe fillon me e prek konkretisht shoqëritë civile bërjen, unë e quaj. Po, edhe për fund e rrisë nëse mundemi me diskutu shkurtimisht, prej kësaj që ka ne e biseduam deri tash, ju në fokus keni shumë tema dhe shumë çështje që e prekin shoqërinë tonë, e përmendëm migrimin, e përmendëm të drejtat e punëtorve të sektorit privat, të drejtat e njerëzit në përgjithësi, transparenca e kësaj shoqërie mbi të gjitha, sa po është sfiduese me u fokusu, me pas fokusin të kaq shumë tema të ndryshme, apo i keni caktu prioritet? Për me dhoni shembol konkretisht të misionit tonë, është një diskurs në shëshin tonë që flitet për Gjermanin, se si me fanatizm i kanë konsumu patatet. Niko, shumë të shkurët edhe janë ngritur ekonomikisht. Po ashtu, në diskurs është edhe Japonia, si një shtetë që nuk ka resurse, por puna atyre, pra, ne si popullet dim që shdohet. Gjermanë dhjo rastisht i kanë konsumu patatet me fanatizm, sepse e kanë pasur lidhjen shumë të fuqishme me shtetin. Janë identifiku në plot një me shtetin Gjerman. Kjo i mobilizon edhe shërë rezultat shumë shpejt. Besojmë fuqishëm që kjo preokupim përshak të kaluarës, përshak të përjetimeve të më parshme, ku e kemi po me arsye shtetin si të huaj, sepse kemi pas okupator ose nuk e kemi pasur shtetin e dorën ton, i ka sjell probleme për shoqërinë ton, tash të kemi shtetin ton, tash që kjo është theksi kryesor. Si ta mobilizojmë shoqërinë që me u identifiku në plot një me shtetin e Kosovës. Pastaj, misionet, shtyllat, aktivitetet janë veç se e sa jeti kreativ. E që ka shumë edhe që kemi ide jashtë zakonisht ma, po që me kohën besoj do t'i elaborojme, do t'i mire me metode edhe ta përmisojmë gjendjen, shumë e thjeshtë. Faleminderit shumë e rrisë, po shpresoj që të takohemi herave tjera, të flasim për këto suksese që ju po i përmendni, edhe projektet në vazhdim realizimin e tyre dhe krejt ndikimin edhe ngritjen e vedijes që ato e kanë. Për mua ishte shumë kënaqësi që diskutojmë për krejt këto tema edhe për misionin e organizatës Kthej Utokës tënde. Faleminderit. Faleminderit edhe juve Gonxha dhe këtë vës si shpije madhe. Faleminderit shumë. Kënaqësi.